Për ministren e financave Delina Ibrahimaj, kulla që janë ngritur dhe po ngrihen në Tiranë me firmën e Velie dhe me urdhrin e Ramës, janë treguar zhvillimi që nuk duken vetëm me sy, por edhe me shifra. Dëgjova për kullat që po ndërtohen në Tiranë që në perceptimin tuaj është pastrim parash, ndërsa në perceptimin tim do të thotë zhvillim. Kjo duket jo vetëm me sy, por edhe me shifra, u shpreh ministrja. Si titullare e ministrisë dhe kujdestare për të luftuar pastrimin e parave të pista që në Shqipëri kanë lavatriçën rilindje në fushën e ndërtimit, ka në zyrën e saj një raport të zi për vendin tonë. Fatkeqësisht Shqipëria është vendosur në zonën gri nga Monaj Val, institucioni që merret me shqyrtimin e vendeve ku pastrohen parat. Jemi vendi i vetëm në Europë që jemi përfshirë në këtë listë në zonën gri që përbën rrezikun maksimal. Ky organizëm i kërkoi qeverisë shqiptare pak muaj më parë përmirësimin e disa fusha që lidhen me uljen e informalitetit dhe monitorimin e paraskesh në ekonomi. Ekspertët bazuar në disa të dhëna indirekte ngren dyshime se në disa sektorë si ndërtimi apo tregu i pasurive të paluajtshme pastrohen para. Edhe sipas të dhënave zyrtare të drejtorisë së parandalimit të pastrimit të parave, në një përqindje të lartë të rasteve të identifikuara, nuk dihet origjina e parave të pista dhe në 30% të rasteve që dihen ato vijnë nga trafikimi i lëndëve narkotike. Një nga format më të përhapura për pastrimin e parave të pista konsiderohen ndërtimet, kryesisht kullat që lulëzojnë çdo stin në Tiranë. Qindra miliona euro derdhen për ndërtimin e tyre, ndërsa burimi i parave mbetet gjithnjë i dyshimt. Kjo parajs që u rrit vrullshëm në kohën e rilindjes së Ramës nxiti interesin edhe mafjes italiane që të kthejnë syt nga Shqipëria. Në disa dosje hetimore të hapura në Itali përmendet jo vetëm Tirana si kryeqyteti i pastrimit të parave, por edhe individ politik që përfshihen në këto afera. Emri Velia i qarkullon dendur në thuajse çdo dosje që vjen për tej detit, por kjo nuk e ka penguar dorën e tij që të punojë rrjedhshëm në hedhjen e firmës për dhënien e lejeve në ngritjen e kullave. Çdo zonë lakmuar në Tiranë, kryesisht në qendër, është kthyer në shesh ndërtimi për kulla që i kanë zënë frymën edhe sy qytetarëve. Ndërsa për agjencitë prestigjioze që hartojnë raporte për rrezikun e pastrimit të parave të pista, Shqipëria është përfshirë në listën ngri, për drejtuesit e qeverisë ky është vidhim. Me këtë mentalitet ligjëroi dhe ministre e financave që në sytë e saj dhe mendje në hapur shë vetëm zhvillimin, ndërsa asçi e konsideron problem se në Evropë vetëm shteti përfshirë në listën ngri të rrezikut të pastrimit të parave të pista është Shqipëria.